Dita e sotme është e veçantë për besimtarët e krishterë ortodoks, pasi përkujtojnë shumë vlashin. Të shumë kanë qenë besimtarët që ju drejtuan manastirit që mban emrin e tij për të ndezur qiri, ndërsa mesha është zhvilluar në përputhje me protokollin e sigurisë anti-Covid. Zoti Perëndia ynë, në mbretërinë e tij, studionte shumë dhe shkrimet e shenjta, duke u bërë kështu një nga njohësit më të mirë dhe nga predikuesit më në zë të fjalës së Perëndisë. Ndaj dhe fitoi dashurinë dhe simpatinë e popullit. Për këtë arsye, shumë shpejt u fut në radhën e klerit të krishterë dhe u bë episkop i Sebastisë. Si till, u bë famshëm për fjalimet e tij në ceremonitë fetare, ku përveç njohurive nga shkrimi i shenjtë përdorte edhe njohuritë që kishte nga fusha e mjekësisë. Në vitin 307, guvernatori Agricol e kapi dhe torturoi shumë vlashin, por ai i duroi të gjitha. Më në fund e ekzekutuan me prerje të kokës. Shumë vlashi është një nga shëruesit e shenjtë më të nderuar ti në lindje ashtu edhe në perëndim. Të gjitha marrin pjesë në këtë liturgji krinore, i kujtohet Zoti Perëndi, në mbretërinë e tij gjithnjë tani e